Unë quhem Bektash Jella, nga fshati Gjerice Poshtme. Të partë tonë kanë ardhur nga Blaca, edhe kjo me raj o ble me të partë kur bishin këtu du të me pagu me rajnë, po të futëshe bëshë shpinë. I kësol. Po, kësollat e Gjerice, kësollat e Blacës, thëmë to. Unë me ka dasër kam toka që ma tanë drinit, që e ka morë është tokë Macedonse, se është lënë, kur e nda kufit, ka shkoj rridhje ujtit, se thia me modhe, është vi kufiri. Edhe kemi tokat tona, drejt me shtëpia tona, kemi tokat Acimatan. Pra në toka shqiptare, po, toka shqiptare në Acimatan. Ato shqiptare në gjitha, po që toka tuaj, shatet. Tonë, po. Edhe drini ka këte, ka ngel vikufit, tokat ka ngel me tonë. Shteti, pse nuk na e kompenson atë tokë që na ka ngel Maqedoni, na hap me tokë bukën e këtu që s'kemi, që na kanë morë drini, po tash e për panilet diellore, fshati Gjerice Poshtme nuk ka asnjë tapi toke, kështu certifikat pronësie. Tash i këtë tokë që është tokë shteti e kanë qytë ta, e kanë bënë me njerë me certifikat pronësie. Si ka mundësi për ta shit pranë kënd, u bën ka certifikata në moment. Kurse për fshatin, gjithë të banorë s'ka bë asnjë lloj certifikate pronësie. S'ka asnjë familje. Pastaj kjo gjithë te blegtori ku ta çojmë? Ja, unë i kam fshil brenda. Edhe këto tjerë që gjithë këta kanë nga 5-6, edhe mi shojnë mu me vete, mi vjerë që ti kullosin këture. Ku ti shojmë ne? Jam 5-600 bera timta. Lop, plus, kjo fush, ka dhe bi medicinale. Ja, kjo është bi medicinale që gjatë verës mbledhin e shesin mojnë ka fshatën e Bukës. Njerëzit. Përjetojnë me këtë. Përjetojnë me këtë. Plus që blegtoria kullot, kjo tokë, masi kur ishte ligji 7501 si mund tokat mishe që u hoq sistemi komunist, e patëm punu komplet ka qenë mjell me tokë buke. Edhe me vendim këshillit komunës, ka qenë Bileçaj Burr, ka qenë në kryetar komune, jo, këshilltar ka qenë, këshilltar, se mrapa u bëkën në kryetar komune, edhe ka nërë me vendim këshillit komunës, na e kanë hek, e kanë lënë me raj. Se nuk kishin zonë këtë lagja, dikush kishte zonë, dikush jo, edhe kishin... Ja lanë për gjithë tjerë. E lanë për gjithë tjerë. Edhe i vetë Bileçaj Burr, se qaj si fol, Liman Leshi, ka qenë ai që ka hek gardët që... A, është e vërtet ajo? Po, gjysma katunin kanë marraj prap. Që kanë hek gardët, tu i prish, si pa të pësur tokat e Bukës, tu pa të mirë toka buke. I vetë i Burr. Ne kemi firmos, është e vërtet që kemi firmos Alush Tashës, edhe unë ka firmos. Po kemi firmos për 10 delim, edhe e dishim që ka tokën dhe aty që e ka të rrethume, që është, edhe ajo është me raj katuni, po marshi se e ka zanë, po unë ka firmos, është e vërtet që ka firmos, jo veç unë, po kemi firmos gjithë, po mi fjerë pra pjesën aqe, jo për ta zonë komplet, ku t'i shëmë në të shikë, gjithë të blegtori, t'i mojmë t'i shëmë parlament, t'i shëmë bashki. Pra ju hëngër në besë? Na besë, po. Për 10 delimshi që ka aty në t'a bëj, se e kemi firmos ata, ama për jo me hile. Edhe vetë i Dinama thot që do ketë kredimi që të marë u apë 7.000 dhe 10.000 euro për të ngritë bujqësin, për të ngritë blegtorin. Për të bërë bujtina? Për blegtori, po blegtori. Tërshi, si të vinë tritë, të investim këtë vend kur u zapot blegtoria, kullota. Ja do pysë edhe të rinjë tu, ne kemi ca të rinjë këtu. Ja, e kam një të rinjë këtu, ata pysim të rinjë, faleminderit juve. Tu ka qenë, këtu është brez kufitar bile, nuk e di, nështë si i kanë vendimet shteti me shtet, por këtu dim 500 metra është brez kufitar. Pra ne jemi në brez kufitar? Brez kufitar ishte tu. Tu po t'ishte do ishte klonin, kote nderit. Klonin ka qenë aty më tonë, shivat atë plepin atje ka qenë klonin. E kuptaj, këtu t'fuste plumin e nderit. S'kishe shans me po me gisht, që t'futesh... E qartë, faleminderit. Tani, unë kam një pyetje.